Po, shoku jetë mirë. Dua nga një opinion nga secili prej jush, po e nis me Liam, Liam. Mi mbrëma, më bëhet qefi që më datë fjallin këtë ratë. Unë me jetë mirin që në fillim kam pasur një, si që panë dhe banorët, dhe besoj që janë që të gjithë të qartë për atë që është bërë dhe është thënë. Nuk është se kam ndo një problem kështë e disë qëfarë, vetëm ajo ignoranca që si më ka ignoruar ai, në çdo lloj mënyrë, unë jam munduar, po thua se gjatë gjithë javës, që të kem një kontakt me të dhe kam dashur të flasë, por ai ka bërë atë pjesën e analistit dhe të rri ashtu, të vazhdoj ashtu, besoj që në të ardhmen mund të afrojme dhe të bëjmë diçka me njëri tjetër. Unë jam prap i hapur, edhe për diskutim, edhe për debat. Jetë mirë? S'kam asnjë koment, faleminderit. O jetë mirë, dëgjoj tani, se realisht po bësh i lodhshëm. Po. Do me thënë, unë të pyes ty, ti thua s'kam asnjë koment. Asnjë, sepse po ndërkohë kur isha jashtë shtëpisë të rrihe 5 sahat në TikTok të komentua burri dheu, po çka ke hyrë aty brenda? Po çara bash bash. Çetole bjon. O jetë mirë, po çfarë ke hyrë në Big Brother, si se kuptoj? Me problemin e vetë, jeto kapelja. E para një unë kam komentuar në TikTok dhe kam bërë në Instagram. Jap një energji në të të dhe prandarin. E kërkoj ndjes, jam ignorant i social medias. E ke bërë në Instagram, kjo ka vlerë, ku e ke bërë? Me që më troshe në debat. Jo, nuk deshe komend. Nuk deshe në të komend. Grof, jetë mirë, jetë mirë. Doni një autograf. Qeci, ju lutem se dua të dëgjoj jetë mirë. Doni një autograf se po flet. Doni autograf. Do na thuash dhe nickname-in Instagram. Le dëgjoj. Unë i kam bërë të qarta qëndrimet e mia ndaj Liamit edhe Eglës. Po, po dua ti bësh edhe një herë të qarta në respekt të publikut, i cili nuk e ka parë. Patjetër. Kjo u shfaq në klip. Unë me Liamin kam pasur atë fërkimin fillestar, që une e mora në mënyrë jo proporcionale, jo të dur, më dha një ndjesi që unë nuk e pëlqej këtë njeri, dhe me gjestet e ti, në vazhdimësi në shpi, me ofendime, me etiketime, me frazat sjellura nga jashtë, me ku di unë hedhje, shkume, të tjera provokime të kësaj natyre, unë nuk ja kam dhënë kënaqësinë që të merre me të. Me Eglën, me Eglën, kam rastisa në një debat sa po hyra të ashpër, ku më dha disa etiketime, në një moment saktuar pas debatit me Riken që pati atë situatë, një afrova, rifiluam të njëshim, dhe në momentin që kam parë atë natë që kam do të dhoma mes Eglës, meritoni të ilnisës e ku di unë, kam rikonsideruar totalisht raportet me të. Dhe sharjet, ofendimet ekstreme, ku burëria vjet në provë, në i tavolin grash, që nuk ka ofendim më të ullë, po të ka dhe formë se si të mbrojt një burë në i tavolin. Jetë mirë, u pa në disa momente para kësa jave, që ti dhe Ekla ishi duke ndërtuar një raport të ndryshëm nga kjo që kemi parë këto tre ditët e fundit. Pa tjetër. Pra, ti thuaj që ishte pikërisht aji, pra, ato skenat që ti ke parë mes Eglës i Nisës dhe Meritonit, kam pas ekzistuar edhe atë jonë. Ti ke thënë Eglës në mënyrë eksplicite që kjo është mundësia jote e fundit. Dhe unë besova se kjo... Ashtu i them gjithve unë aty përbër. Jo, dakord, por unë besova se Egla reflektoj dhe doja ta besoja që Egla do ta bënte këtë. Po kur Egla vazhdoj, para mbrapa, të meret me shqepje grash, me burëri burash, me këto gjëra... Atër e ti thej që nuk ja vlerës. Po ti po vlerë për një gjë... Po, atër, jetë miri, ishte një personaj që hyri duke bërë gjesin që bëri, mua miri të e gjest, patëm një përplasje, pasaj u afruam, u afruam shumë, unë përfitoj nga gjithë hyri e re, sepse më duke si një bulz oksigeni, sepse energia është pozitive në fillim, shumë e mirë, për 3-4 ditë, dhe pastaj gjërat ndodhin si që po ndodhin. Një ditë të bukur, jetë miri, pas nominimit që i ndodhi, kishte marrë bluzën time të menjës sa, me kishte që i nisës... O, Igla, nuk ka nevoj të rritirit rritre kosh gjërat që pas në klip. Aty u prish le dëmë, dhe unë i kam pyetur gjithë këtëre ditëve, do më thuar qëfar ka ndonur, dhe të më kam kërë një përgjigje, më thonë rrugatë, dhe i thashë falim dhe i për jetë, nuk ja prajdojnë, doja një koment nga Arbri dhe Ori sa
i përket dinamikave të kësaj treshëje. Po, nuk e di pse po diskutojmë shumë raportin e tresh. Duhet kështu ka rastis. Po patjetër. Jemi sinkron për dashpis, se na ata se kanë ndar treshën. Duhet të dal pak për te klipit, të bërë një analizë të shkurtër. Jetmiri që unë njoh jashtë, përmes rrjeteve sociale, është tjetër njeri, nuk është ky që shof brenda shtëpisë. Në treshë se Liani dhe Igla kanë një raport të afërt me njëri tjetrin. Po, e kuptoj, po duhet i marr me radhë. Flas pak për një personazh që erdhi në studio, edhe mua ditë u dridhën komët, edhe mu boqevi se thash do ndryshoi të gjithë tërësinë e lojës brenda. Tani përveç se mësuesit brenda shtëpisë, domethënë çfarë lojë më bën ti se edhe pjesëmarrjen tënde të parë, domethënë në Big, unë e kam dëgjuar se atëherë kam qenë i vogël, nuk e kam parë dot Bigun, po të dhënat më thonë që ke qenë tjetër lojtar. Tani ke marrë rolin e mësuesit aty brenda. Që jep këshilla të gjithë dhe na thret në mbiemër. I thret i bën, domethënë cila është loja jote se nuk po e kuptoj atë mirë. Mundon të jepi kohë vetes Albi. Unë t'jap kohë vetes për ty? Po, ta, jo, për ta kuptuar. Jo, unë mendoj se unë jap kohë vetes, po kam hallë mos më bashkohesh mua shumë shpejt tu dhe t'japësh mendimet nga këtu pasaj. Nuk e shoh. Do të bëhet. Do më thënë, këtu mund t'i kërkojmë vllajt madh, t'i bëjmë dhe një hapësirë Jetmirit, se aty brenda nuk është se po bën ai gjë, t'i vijë, t'i japi mendimet nga këtu, t'i japi ca këshilla, ca sugjerime banorëve, se realisht për mua ka zhgënjy, e kam prit që një lojtar, një strateg, ndërkohë që brenda lojës nuk di ku është. Nuk po e gjem vetë. Totalisht nuk e gjem vetë nga prishur çifte lirika. O jetë mirë. Se kjo që thot Arbri mund të do të bëj sens në kuptimin që un për shembull kujtoj në momentin që ne bëm sfidën e tortave për biletën e kthimit, ti ndenje me duar në xhepa. Po ashtu kur ishte paneli i Top Albania Radios, jo më larg se të dielën, vendose të ikje. Po ashtu nga darka, duket se situata po i shikoni ndryshe nga si i shoh. Jo, unë po them, nuk e di. Unë po them atë që shoh. Pra shohim një lojtar i cili në vend që ti përballoj gjërat, zgjedh ti iki gjërat. Dhe pyetja që na lind natyrshëm, një moment ju lutem, pyetja është përse ke ardhur, ti në Big Brother? Zotri, si mundet të sqarohesh me një femër që vën në provë burëri në tavolinë, nëse ma gjën ti një zgjidhje? Ato femër ti e dije që ishte brenda shtëpisë së vllajt mam para se ti të futesh aty brenda. Si o more jetë mirë, ti ke hyrë aty dhe i dije të gjithë ata që ishin brenda përveç ti me bukur të flasësh nga i pozicion dhe të thuash ato që jeni duke thënë, po nëse unë vendos të mos i përgjigjem arogancës dhe ignorancës me arogancë dhe ignorancë, kjo s'do të thotë që unë si jam duke bërë atë që jam duke bërë. Me gjitha të, nëse kjo që ndronë të publiku. Jo, mos të egzistosh mërë burë, se burëria si që i ke dje, na ofendove dhe ne që po shifshim, se mos t'ju ndjejmë nga shpjap, se t'ju shpëtojmë. Kështu që burëria kemi diskutu nja 25 në përprajme. Nuk i vjet as i burin diskutim mërë burë, vetëm kure nërvizoni ju, ju vjet diskutim. Po për te kësaj, javën e parë po analizoje, javën e dytë po ndërtoje skemën, javën e tretë se morën veshën zive me Liamin. Shu që një gjë po kuptojnë dhe nga klipi parë dhe nga kjoj juaj. Që edhe kur bën alianca dhe jenë grup, s'kuptohet apo të vlenë për të ngrejt apo për të zhyt, po edhe kur luke këshu tek, Jetmirë, të lutem se kësaj pyetje nuk më përgjigje, për çfarë ke hyrë ti në Big Brother, është pyetja. Unë e kam sqaruar më shumë se njerë këtë gjë edhe nuk e... Nëse ke mirësin të pasjarosh edhe sot. Po, pa tjetër. Unë e kam thënë që po e ribëj këtë eksperiencë në një mosh tjetër, në një këndvështrim tjetër, po e shijoj këtë eksperiencë dhe kam ato kauzat e mija me ata që unë ulem dhe bisedoj, të cilët janë pak persona këtu brënda që kanë atë vullnetin e mirë për të më dëgjuar, janë duke më dëgjuar. Unë për e bëj vazhdimisht të, nuk e di sa shfaqet kjo, me gjitha të... Pra ti e duke ndenjur me njerëzit që janë dakord me ty. Kush nuk është dakord me ty, i thua unë një kifarës... Jo, absolutisht. Unë zje formë dhe mënyrën për të përbalu, po që ditërisht nuk delë përbalja ime aty. Me atë jam përbalu. Me atë jam përbalu. O jetë mirë. A di si është përbalu këtë mua? O jetë mirë. Cilën përbalu, o jetë mirë? Jetë mirë. Duhet
si e vetë bururia? O jetë mirë. Si e vetë bururia tavolinë ti? O jetë mirë. Si e vetë bururia ti në tavolinë ti? Po të kemi inat, o jetë mirë. Të kemi inat, edhe mikrofonin të afikim. E pra.